Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Një nga emrat më të dashur në muzikë Bardhi publikoi në brëmjen e djeshme këngën të titulluar Çikës Tem, e cila mban mes rreshtash dhimbje dhe një mesazh të thellë. Kjo këngë duke se shfaq lidhjen e tij me Sarën dhe shtatzënin e saj, duke treguar sakrificat e shumta dhe periudhën e vështirë që kanë kaluar së bashku, në këtë moment që artisti u shkëput nga menaxheri i tij. Ju thash vllazni, edhe ata më vranë, e kopet fundit ka marrë borxhe me pagu që ranë, shprehet Bardhi ndër vargje, më teja i vion, po mamin tonë me këto problemet mija besa me kanë zi shtatzënin, tek sa thotë se nuk ka pasur para as për t'i blerë Sarës vitaminat. Kënga ka prekur zemrat e adhuruesve të tij, teksa të gjithë i shprehin mbështetje, me besimin se çdo vështirësi do të kalojë dhe Bardhi do të rikthehet më fort, ndërsa ka edhe nga ata që mendojnë se Bardhi dhe Sara po viktimizohen përmes këngës. Ju si mendoni? Lini komentin tuaj poshtë videos.